Dhjetori është periudha e festave të fundvitit ku njerëzit më shumë se çdo herë tjetër priten të shfaqin anën e tyre pozitive. Kështu edhe misi i parë shqiptar Valbona Sellimllari nuk i ka rezistuar dot energjisë magnetike që përcjell ky muaj, duke shprehur përmes fjalëve, sikur të ishte dhjetor gjithmonë. Dhe ka të drejtë. Pas disa pjesëmarrjeve, Rozana Radi rrëmbeu çmimin e madh në këtë edicion të Kënga Magjike 2016. Fitoria e Ma thuaj ti arriti të emocionojë, por edhe të ngjall xhelozin ndërmjet artistëve. Megjithatë, Rozi ka dy fjalë për këtë të fundit. Ata që menduan se ma prishën këtë gëzim, aty e kanë skenën. Le të dalin e të përballen me publikun. Unë nuk ja blej dot publikut duart përpitjet. Publiku o të do o s'të do, nuk bën kompromis, thot këngëtarja në reagimin e saj. Ish çifti simpatik duket se vazhdon të mbetet ende i tillë në sytë e fansave të tyre. Stine dhe Roza Lati, edhe pse nuk janë më bashkë, historia e dikurshme i ndjek ende nga pas, ashtu si kjo këngë e këngëtarit e luajtur rastësisht në një klub ku Roza ishte e pranishme. Reagimi i kësaj të fundit ishte surprizues, pasi u duk sikur u mallënqye nën tingujt e Ishe ti, një dashuri që nuk harrohet, ëh? Ai ka shumë fansa dhe disa prej tyre ngjasojnë me vet atë. Ermal Mamaqin gjatë koncerteve në New York, ai ka njohur edhe një fans të veçantë, i cili është bërë njësh me energjinë e Ermalit dhe të dy bashkë kanë dhuruar momente humori të publikuara në një video që showmeni ka hedhur në Instagramin e tij.